Ekonomia shqiptare shënon një pikthese në tremujorin e tretë të vitit 2014, duke u rritur me 3.3% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Sipas INSTAT, efektet kanë ardhur si pasojë e performancës pozitive të sektorit të shërbimeve, tregti, hotele dhe restorante, në rritje me 1.71%. Edhe ndërtimi, bujqësia, industria dhe komunikacioni rezultojnë më lart se tremujori i tretë i vitit 2013. Për zëvendës ministrin e ekonomisë Ervin Mete, reformat e ndërmarra nga qeveria kanë nisur të japin efektet e para edhe në rritjen ekonomike. Reformat e qeverisë në energji, në financa publike, në shlyerjen e detyrimeve prapambetura, paketat mbështetëse të manufakturës, të bujqësisë dhe së shpejti edhe të plastikës, reforma e pensioneve, reforma territoriale dhe në tërësi zbatueshmëria e ligjit janë arsyeja e kësaj rritje. Por nuk ka shkuar kështu për sektorin e transporteve. Siç shihet edhe nga grafiku, ka një rënje të ndjeshme vjetore me 24.07%. Kjo ka ardhur edhe për shkak të daljes nga tregu ajror të kompanisë Belair. U bën 4 tremujor, e cila kompania mungon në llogarinë e vlerës shtuar bruto, përrjedhoi duke filluar nga tremujori pasardhës. Vlera reale e sektorit do të matet me vetveten sikur të mos kishte ndodhur efekti i largimit të kompanisë vetme me kapital tërësisht vendas në sektor. Transporti është lidhur gjithashtu tek indeksi çmimeve të konsumit me çmimet e karburanteve. Për sa i përket ndryshimeve në krahasim me tremujorin e dytë të vitit 2014, ekonomia ka pësuar një rritje të lehtë me 0.68%. Të dhënat e fundit e Institutit Kombëtar të Statistikave tregojnë se në këtë tremujor rritjen më të madhe ka shënuar sektori i ndërtimit me një kontribut prej 7.52%,